LDK me vizitën në Lap, pra në Putujev, në atë që njëtë si bastioni dikurshëm i lidhjes demokratike të Kosovës, nisi turin e bisedimeve me qytetarët dhe antarët dhe po ashtu edhe me votuesit e kësaj partije. Kryetari Ljomir Abdigjiku pas vetës pati deputet kuvendit Kosovës nga kjo parti, ishte po ashtu edhe sa po aderuar Doar Sakica Gjelili, por këtu mungoj edhe deputeti Agim Veliuj, cili ka qenë edhe kryetar komune këtu nga lidhja demokratike të Kosovës dhe po ashtu edhe kryetari Degës, por që nuk është më me qenë se tashmë postin i tije ka Ekrem Hyseni. Këtu kryetari Abdigjiku sigurisht bisedoj me strukturat partijake, por po ashtu edhe me gjitha ta votuës të lidhjes demokratike që ardhen këtu për ndryshimet që duhet bërë që si pas ti LDK-ja të kthehet aty ku ka vendin, por po ashtu nuk munguan edhe kritikat ndaj qeverisë me theks të veçantë në grevën arsim që është duke vazhduar aktualisht, por po ashtu edhe me inflacionin i cili ka kapluar vendin dhe për të cilin Abdigjiku tha se qeveria nuk është duke bërë asgjë. Po ashtu nga strukturat partijake dhe votuesit e LDK-s u kërkuan ndryshimet e nevojshme të cilat duhet bën në mënyrë që LDK-ja të kthehet në vendin e saj. Dhe po ashtu diskutua edhe humbja në zgjedhjet e fundit këtu në Podujev, pra dhe si pas tyre nuk kam mundur ta kuptojnë ende se pse kanë humbur bastionin e tyre dhe se janë bërë disa ndryshime një ditë para zgjedhjeve që usolli atyre një humbje të dielën e zgjedhjeve dhe gjithashtu këta votues dhe po ashtu strukturat partijake kërkuan nga kryektari Abdigjiku që të bisedoj me strukturat partijake. Më duhet të ndërpres, megjithatë një kronik më zgjeruar gati do e kemi edicionet e tjera. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, na duhet të ndërpresim këtu këtë edicion të lajmeve.